Neve në studio, një temë shumë e rëndësishme, në ndoshta nuk flitet mjaftueshëm për shëndetin oral, sidomos kur është puna tek fëmijët, po që ndalemi fillimisht tek kur ndoshta është ajo mosha për me bo vizitën e parë te dentisti. Na flasim mjaftueshëm, të në kohën flasim edhe përmes media, po edhe përmes publikimit tonë në kanalin që kemi YouTube. Jona prej aty në është edhe kohën nga dhëmë që ndosh fëmijë të lumëtur, që përmban tri shtyllat e shëndetit, dhëmëve të shëndetit, gojës në përgjithësi, se që në pastrimi i rregullt të dhëmëve, mandej zgjedhja e ushqimeve që duhet me i pas për fëmijët, po edhe raportet miqësore që duhet me u kriju në raport mes fëmijëve edhe dentistëve. E rreth vizitës të parë,